Situata e pastërmeti të datës 26 nëntor në Shqipëri duket që kalon pasoja të mëdha. Një sër godinash parashikohet të shemben. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit e ka nisur tani më operacionin e saj nga qyteti i Durrësit, ku gjatë ditës së djeshme dhe asaj të sotme një sër godinash janë rrëzuar për dhe. Nga ana tjetër, shenja e kuqe e shënjuar në çdo njërën prej godinave që nuk paraqet siguri është një lajm i keq për të gjithë ata banorë që kanë ambientet e tyre banimit në ato godina. Për të mësuar më shumë në lidhje me këtë, por edhe me lëvizjen e qeverisë që kërkon në 7 deri në 15 vite burg për të gjithë ata që janë përgjegjës, kam në lidhje të drejtpërdrejt në këto momente një inxhinier ndërtimi, ai është zoti Edgar Frashëri, që përshëndes. Faleminderit dhe mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtpërdrejt në A2CNN, zoti Frashëri. Faleminderit për ftesën. Si paraqitet situata parë nga një përgjegjës, por nga ana tjetër një person ekspert në çështjen e ndërtimit në Shqipëri dhe në zonat e prekura kryesisht? Po, është pak e vështirë sepse unë e ndjek situatën nga larg, meqenëse nuk jam në Shqipëri, jam në Itali, po prapë si drejt jetë. Hap mas hapi, çdo minutë, çdo sekond, sepse domethënë nga ana profesionale mundohem që të marrim maksimumin e informacionit se çfarë ka ndodhur, të bëj një lloj vlerësimi personal dhe njëkohësisht se kemi edhe njerëzit tan atje, edhe miqtë edhe të gjithë tjerët, por akoma nuk e kam shumë fare të qartë sepse informacionet vijnë të coptuara dhe jo në aspektin profesional. Dhe është e kuptueshme që brenda një kohe kaq të shkurtër është fare vështirë për të dhënë gjykime kështu në mënyrë përfundimtare. Zoti Frashëri, mungesa e informacionit vjen pasi ende është herët, sikur sa e tha ju, por nga ana tjetër kryeministri e ka bërë të ditur se vetëm të premtem do mund të kemi një raport të plot në lidhje me ndërtesat që rrezikojnë ato që gjithashtu kanë një strukturë të fortë. Por le të ndalemi tek ajo që ju përfaqësoni. Ju i takoni një brezi që ka parë të ndërtohen pallate edhe në kohën e komunizmit, por nga ana tjetër edhe pas viteve 90, ndoshta një kaos kur vjen puna tek ndërtimet në Shqipëri, aq më tepër në zona të rrezikuara. Si është ndarë kjo pjesë e hartës së ndërtimeve në Shqipëri dhe rreziqet sismologjike që paraqiten aty? Jo, Shqipëria në vijë të përgjithshme është vend me rrezik sismik, pavarësisht se disa janë me shkallë më pak, disa janë me shkallë më shumë. Domethënë harta e rajonizimit sismik që u prodhua për Shqipërinë, si më thënë, i ka piketuar zonat me intensitet më të lartë rreziku, siç mund të jetë Durrësi, mund të jetë edhe zona e Shkodrës, edhe rajonet një qikë me nivel më të ullët, po prapë se të Durrësi ka qenë historikisht zonë rrezik tërmetesh. Por si masë asaj pyetje që më bët ju dhe përvojës që kam unë, një fjallë, të dy etapave, o dy kritereve, ose dy kove, epokave, asaj para dhe mbas vitit 1990, do thoja që në vitit 1990, ishte shteti ai që i bënte të gjitha dhe nuk ishte asnjë nismë private dhe ai e ndante shapin nga sheqeri, kur i thonë me fjalë. Përgjithsisht nuk guxonte të ikte me ndërtime të larta sepse ashtu ishin materialet dhe ashtu ishin kushtet. Ishte tulla që kryesonte dhe vetëm në një hotel turizmi që ndërtohesh atje u blindohesh me çimento dhe me beton se nuk diskutohesh. Kurse mas vitet 90 pastaj atëre duket sikur kapitalizmi, domethënë u kuptuam për së mbrapsti dhe tha që këtu tash i ulshua çdo gjë pa duar. Në një kohë kur funksioni i shtetit duhet të ishte po aq i fuqishëm, por jo si ai dikur, po tashmë ai duhet merrte pozicionin e vet. Me qëllim që të parandalonte të gjitha llojet e spekulimeve që mund të bëheshin më vonë, domethënë siç edhe ndodhi. Unë kam qenë antar i Këshillit të Rregullimit Territorial dhe du ta them që nga fillimi e deri në fund që një nga institucionet ose organizmat djallëzore që u krijuan që në fillim ishte Këshilli i Rregullimit Territorit, i cili domethënë me konceptin e përgjegjësisë kolektive që u trashëgua nga monizmi, ashtu u bë edhe Këshilli i Rregullimit Territorit, i cili më pas u transformua pastaj në një këshill shumë i dyshimt, i cili nuk bëri gjë tjetër vetëm se i vinte kapak gjitha veprimeve abuzive dhe gjithë situatave që morën ngjyrime politike. Këshilli teknik nuk do të ishte fare, nuk do të ekzistonte, sepse organizmat të përcaktuara ekzistonin në nivellet e ndryshme të pushtetit. Dhe ato duhet bënin detyrën e tyre, nuk kishim pse të vinte vulën
ai që u quhet Këshilli i Rregullimit të Territorit. Nuk ekziston në asnjë vend botës. Unë e kam anatemuar që në fillim fare, sepse që kur ishim ne si privat, na përzun prandej dhe ai ishte sinjali i alarmit që unë thash që na përzun sepse ata duan të bëjnë pazaret e tyre brenda me njëri tjetrin, jo në sytë e jona. Që ne paktën kishim një konstitucion, do të thënë, të palëkundur në adresë të profesionit edhe në zbatimin e ndërgjegjes profesionale, siç mund të flitet për mjekët, me fjalë që janë betuar në parimin e tyre të shërbejnë jetës, edhe inxhinierat përgjithsisht, me fjalë e atyre brezave. Edhe për një arsye profesionale, aq sa mund të themi ne, do të thënë, por edhe nga ana tjetër, sepse ai sistem nuk i lejonte inxhinierat që të ishin shumë trima, siç u bën gjithë tashti. Tashti u bën gjithë trima dhe kapën qejt. Nuk mund të kalosh nga shtëpia me 5 kate me tulla, të kalosh në shtëpi në ndërtesa 15 kate dhe 25 kate. Do përvoj. Nuk është vetëm thjesht nga ana teorike, po është thjesht se kush i kontrolloi materialet e ndërtimit që në Shqipëri, kush kontrolloi hekurin, kush kontrolloi çimenton, kush kontrolloi betonet që u prodhuan dhe shkuan dhe u derdhën objekte. Do të thënë, dhe këto ishin të gjitha, domethënë, procedura që janë shkelur në mënyrë flagrante, po them. Dhe domethënë, nëse ndonjë zë mund të jetë ngritur, domethënë, unë për veten time kam qenë gjithmonë oponent i qeverisë, jo opozitar, se këta ngatrojnë oponencën me opozitën. Po kam qenë një oponent sepse mendoja që në një sistem demokratik një qeveri po spati oponencë, ajo rëshqet shumë kollaj në ato nivele që ka rëshqitur në këto 30 vjet. Kështu që dhe kuptohet që këtu pastaj në situata të tilla përfitojnë ata që janë të paformuar, qoftë profesionalisht, qoftë dhe nga pikpamja e moralit, po them morali social, se këtu nuk është moral personal. Që një shoqëri e xhërdhitur ose e coptuar siç erdhi ajo mas viteve 1990, edhe sot e kësaj dite akoma nuk ka vendosur kodet e veta të sjelljes morale në shoqëri dhe shoqërisë morale. Në fakt, kur vjen puna te kodet, zoti Frashëri, ne ende ndërtojmë në bazë të një eurokodi të vitit 89. Ka 20 vjet, ka 20 vjet, ka 20 vjet. Do t'ju sjell një shembull vetëm sepse kohën e keni të kufizuar. Do t'ju sjell një shembull vetëm. Ka 20 vjet që është ngritur në Ministrinë e Ndërtimit, më kujtohet ishte një kolegu im, një koleg shumë i mirë, shumë i ndërgjegjshëm, nga ata brezat e vjetër, jo shumë të vjetër, se ne tash u bën të vjetër. Po i thon 30 vjet, para 30 vjetësh nuk ishim shumë të vjetër. Edhe u ngrit zyra e kodeve të ndërtimit europiane, eurokodeve. Domethënë, edhe sot e kësaj dite mas 20 e sa vjetësh akoma nuk kanë kaluar dhe të miratojnë. Domethënë, dhe këto nuk futen në mënyrë arbitrare brenda 5 minutash, sepse duan kohë para përgatitje. Unë duhet të bëj një krahasim. Maqedonia, që sot ndodhet shumë më përpara se sa ne, po ju them me bindje të plotë se e kam para të vend, e kam shëtitur, kam diskutuar me kolegë dhe me edhe me qytetar, domethënë, sot që ajo kërkon të futet në komunitetin evropian, ka mbi 10 vjet që ka filluar në mënyrë paralele të zbatojë dhe eurokodet me qëllim që të gjithë personeli inxhinierë teknik dhe administrativ të fillojë dhe të mësohet me respektimin atyre kodeve, se nuk mund të bëhet, nuk mund të mësohet ai për 5 minuta. Ka të bëjë me një metodologji komplet ndryshe, do të thënë, të përqasjes ndaj këtij sektori të ndërtimeve dhe shumë më tepër më gjerë, aq më tepër pastaj që futen edhe teknika të reja, futen materiale të reja, futen, do të thënë, që unë për shkakun në Shqipëri akoma predominon beton armeja si materiali më i lirë, por që është shumë kompleks sepse është një përmbledhje qimento, zhavorri, uji, hekuri, teknike ndërtimi, e shumë, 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 shumë faktor të tjerë që të qojnë pastaj në cilësine e këtyre strukturave. Fakti që në Durrës godinat të larta, shumë katë që kanë rezistuar nga pikpamja sismike e këti tërmeti që unë nuk e quaj akoma katastrofik, po është në nivellet larta, 6.4, është 8-9 balçi me ato shkallët që i kemi krahasuar ne në fillim fare, do të thënë,
se tashi u fut dhe shkala Richter, si mas kriterëve ndërkombëtare, ato në godinat të cilat i kanë rezistuar me elasticitet tërmetit në durës, dhe më thëmë që fillon që nga themeli deri këtë taraca, unë them që ato e kanë kaluar provën me sukses. Nuk më emocionojnë fare dhe nuk më impresionojnë fare ato copat e mureve që mund t'jenë shkatruar dhe mund t'jenë dëmtuar, qoftë brenda, qoftë dhe jashtë, sepse ato janë tip, tamam si punë biskotash, që aty janë shkelur normat më elementare të zbatimit, sepse këto mure në këtë zona sismike duhet të kishin breza lidhës, që nuk i kanë bërë dhe nuk janë lidhur me kolonat. Prandaj ato janë ashtu, do të thonë ikin sipas qefit dhe bien që nga lartësia dhe bien poshtë. Edhe un para disa ditësh shkruajta një koment në Facebook dhe thash, kemi qenë me fat që tërmeti ra natën, se po të kishte rënë ditën me ato materiale që janë shëmbur dhe janë rrëzuar nga godinat nëpër njerëzit nëpër trotuare duke ikur, do të kishin pësuar akoma dhe shumë dëme. Po të kisha qenë kryetar bashkie, do të kishin pushuar në vend. Me këtë thënie. Dhe me këtë version të parjes pozitivisht të asaj që farëndodhi 26 nëntorin e këti viti, unë duat ju falenderoj, Zoti Frashëri, që ishit me ne në këtë lidit të drejt për drejt. Kuptohet që koha jonë është e kufizuar pasi jemi në transmitim të drejt për drejt televiziv. Ishim edhe njerë me Zotin Edgar Frashëri, a i ndodhet në Italie, kishim në lidit të drejt për drejt në përmjet Skype-it.